të qenurit e birit, vlaut, nanës, babes, të dashur të Zotë madje dhe pejgamber nuk kryen punë kur gjo. Se anë nuk ndihmon. Kur është pyetje kufri dhe imani, nuk kryen punë lidhja e gjakut, farefisnore, shoqërore, miqësore, asë gjë. Unë ka leju me vizitu varën në nënës tem, por ju më lutë për të... Se përket prindrëve të pejgamberit sallallahu aleyhi wa aleyhi wa sallem, simbas shumicës absolute të ulemave, jo konsenzës, por shumicës dërmuse absolute të ulemave, që të dy prindrëve të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallem, kanë vdekur se jo më sëndimon dhe do t'jenë në gjehnam për gjithmonë. Këtë mendim e kanë cekur thuaj se shumicë absolute e muhadithinëve. Sikurse Imam Nevoviju, Kadi Iyad, Fethul Bari, Ibn Hajeri, El Ajni Mdetul Qari dhe dhjetra të tjerë, në librat e tyre, koleksionet e tyre, ashtu se që kanë cekur edhe në librat e tefsirit, në librat e historisë dhe të tjerë. Dhe kjo dhe kanë cekur se kjo është drejtësi e Zotit për të gjitha ata të cilët kanë vdekur si jo musliman. Dhe se të qenurit e birit, vlaut, nanës, babes, të dashur të Zotë madje dhe pejgamber nuk kryen punë kur gjo. Se anë nuk ndihmon. Nëse nuk ke iman, iman dhe kufër. Iman, besim, kufër, jashtë islamit. Për atë pejgamberi Zotë sallallahu aleyhi ve sellem në hadith sahih, thëtë Fatimes, oj bia jam, dije se asë gjë nuk mund të ndihmoj të i madhe zëtë. Ama asë gjë. Pra, bënë muslimane, pasaj e babën tënë. Për ndryshe, asë gjë nuk mund të ndihmoj. Edhe bi, pasaj fëmijën më të dashur. Por, fund. Kur është pyetje kufri dhe imani, nuk kryen punë lidhja e gjakut, farefisnore, shoqërore, miqësore, asë gjë. Pra te madhe Zot na ka cekur neve në Koran, edhe shembuj të tjerë. Nuh aleyhi selam me djalë dhe me gru. Apo? Me të dytë. Gruja dhe djalë. Kurse pat për dertin e gruës, ma shumë e pat dertin e djalët, edhe djalë është i loqkes. Dhe tha, o Zot, kjo është djali jam. Tha, innehu lejse min ahlik. Innehu amelun gajru sali. Innehu lejse min ahlik. Nuk është, tha, o Zot, djali jam është pej meje. Allah Azzawajal tha, nuk është, innehu lejse min ahlik. Nuk është pejteje. Nuk është familjes tane. Dhe i rastik fartë Zot. Te Ibrahimi aleyhi selam, hajde me tutje tash, te Ibrahimi me babën e vetë. Esa harë Allah të cekin Koran debatin Ibrahimi me babën e vetë. Dhe Ibrahimi, kur boni hijgjeret, tha komu lutë për ty, por Allahu me pas ndalej. Ma kane istikfaru Ibrahimi li ebihi illa amma u idin wa aduhu ija. Felemma te bejene lehu enhu aduhu lillah te berre mine. Istikfar Ibrahimit ka qenë për një afat kohor, deri sa, pra ka vazhdu më ra istikfar, mas i ka bu hijgjrat për babes, e la babën Irak dhe tikin Palestin. Dhe ra istikfar për te, deri sa, pra ka ke falje, u lut për te, deri sa Allah ndalej. Hajde me tutje, ranë pejgamber të Zotit, dësa për ty që ka cek i madhe Zot, dherë të pejgamberi jonë, sallallahu aleyhi sallam, së përbuar me të dy prindrit. Tamam? Se përket babes, dë vetë, është në hadith muslim. Një njëri e py pejgamberin, ja Rasulullah, ku është baba jam? Ka fjallin, a i ka vdek?
وقال فشالن كوش تنجينا تنجهنم فأبوك وأبي في النار بابا يتذا بابا هم انجهنم بابا يتذا بابا هم ينجهنم لا إله إلا الله برنامن فان حديث تيتر برتيت اكام كركو بري زوت اكام ليب بري زوتت مولود پر نا پر مبزتو و نانن ته ام کالیو مبزتو پر یو مولود پر ته ام کالیو مبزتو وارن نان استم پر یو مولود پر ته اذا که قایت علیه السلاة و السلام اکا بزتو وارن نان ستی اذا که قایت پران وارد پر نو کاموید مولود سبسا الله یکان دالیو مولود